Jemi rikthyer në studio, ashtu siç e përmenda, kemi Arjetën këtu. Arjetë, faleminderit shumë që gjete kohë dhe mundësime që jemi pjesë e programit të mëngjesit. E di që këtë ditë ki pak më shumë stres, sepse duhet mi mledh gjithë ata të cilët janë prodhues të drurit në Kosovë, të përpunuesve të drurit, edhe me ikë për Stockholm, a? Stockholm, po, së e di. Çka do të ndodhë, po, gjithmonë jeni të mirë se ardhur, s'paku me i shty bizniset tona, bizniset e Kosovës për para, e po besoj që një nga për industrive, sidomos nëse shetit anej ka pjesa Mitrovicës edhe Ferizajit e shetë sa jenë produktiv, sidomos me një fshat, atje një 50, 60, a 100, disa jenë, shumita jenë atje për Ferizajit. Po, tregëm pak për këtë iniciativë, keftes apo aplikutje? Sigurisht, në spore e bom një hulumtim tregut edhe në konsultim me drejtorin në shoqatës mobileri Suedis. Konsulta nga anë atyre ishte që pjesmarja në Panajire gjithmonë është ai eventi ku krijohet rjedzimi i bizneseve suedeze me ndërkomtar, dhe pikërisht ishte ajo ideja që pastaj ne morëm iniciativë që për herë të parë të organizojmë grupin e kompanive nga Kosova të përpunimi drurit të marrim pjesë ekspozues në Panajirin e Suedis në Stockholm, që është Stockholm Furniture Fair, që do të ketë përveç mobilerisë dhe shtëpia modulare dhe të ndërtimit, kështu që është një kompleks, një event i cili bashkon të gjitha këto produkte, me thonë që na kemi, edhe na si Kosovë, dhe me thonë produkte nga dyre dritare, shtëpia modulare, kuzhina, mobilje, sofa dhe produkte tjera. Kështu që jemi bashkë organizu së bashku me Kiesën, po ashtu më bashkëpunim edhe me Fegon, Swiss Contact dhe Sida, në mënyrë që ta bëjmë një organizim sa më të mirë dhe dinjitos të ekspozimit të kompanive tona për herë të parë në këtë treg, që është Suedia. Mune që ka mujta me po, kë Panajir është këgja, kështu i vjetër, a? Ka dekada që organizuat? Normalisht se ka, për shkak se këta e kanë tradicionale tashme, dhe Panajir e tjera ndërkomtare që ne shkojmë kanë shumë vite. Mirë po, ne me te pra imi kontë fokusume në ekspozimet në Gjermani dhe në Zvicër. Po, si në më Zvicër, po e kemi një përhapje shumë të madhe. Pa tjetër. Po, e kemi dhe, më starojnë që një super paracitje ka edhe komodita, si me gjitha produktet të tëre, si dhe mësat në Gjermani, më slasin për shtetet bashkuarat Amerikës, ku ka një bëm atje, themi të produkteve të cilat në vinë prej komoditës, se që jemi shumë në gëzumë kër shuojmë diçka tilë. Edhe komodita ka qenë pjesë e grupit tonë, kër kemi shku në 2018 në Sambaj Mend, mirë po tash komodita shkon në shumë Panajire edhe shkon në mënyrë të pavarur. Mirë po herën e parë ka qenë bashkë me SHPDK-n, dhe më thonë ne imi konë si organizator të grupit, dhe ka qenë hera parë që ka marrë pjesë me një rezultat shumë të shkëlqyshëm që ka dalë prej ati Panajiri dhe pastaj ka vazhdu rrugtimin e saj ku ata janë shumë të pranishëm në shumë Panajire. Mirë po në këto Panajire zakonisht na i përfshim mobilerinja dhe industrinë e drurit dhe përpiqemi gjithmonë të kemi edhe kompani të reja të cilat për herë të parë, qoftë apo për herë dytë marrin pjesë në këto evente. Ne sa po u kthyem nga Swissbau në Bazel, që atje ishte një event shumë gjithë përfshirës edhe shumë i frekuentum nga diaspora jonë dhe blerës e tjerë që janë të fushës e ndërtimit, kurse tashme e kemi të mobilerisë, ku ne po shpresojmë që kytë do tjetë një treg interesant për neve si Kosovë, dhe qëllimi kryesor joni si shoqat edhe i Kiesës, Fegos, është që të kemi sa më shumë eksport nga Kosova dhe të krijojmë këto lidhjet mes kompanive tona dhe vendeve të huaja. Ne i kemi tash dhe i dejnë 12 firma që marrin pjesë me ekspozim, mali sa po ka shkua atje, përshkak se Panajiri hapet me 6-10 shkurt, kurse është një hapje zyrtare, ku do të merë pjesë edhe ambasadorja e Kosovës që është Shkëndije Geci në Suedi, po ashtu është Hakan Gjeverl, State Secretary i Suedis, i Ministrisë edhe të punëve të jashtme atje, edhe që është për bashkëpunim dhe import, po ashtu është edhe ambasadori Vesterlund i
Suedis që është në Kosovë, dhe ai do të jetë pjesëmarrës atje, nga Kiesa, nga Fego, një delegacion zyrtar, kështu që do të merë pjesë në hapin e Panajirit, që kjo do të thotë një përkrahje në mbështetje institucionale, si nga ona Suedis dhe Kosovës, që këto kompani me tregu, dhe më thonë, me qenë ma ofër klientve edhe blerzve potencial, duke e tërhejgjë vëmendjen dhe blerzve potencial edhe në Suedi. Kjo ka qenë edhe qëllimi që na po shpresojmë, sepse na rezultatet gjithmonë i masim pas Panajirit. Mirë po me Suedi nuk kemi ndonjë rast të veçantë të këtyre ekspozimeve, shtu që do të mbetet që pas 2-3 muje të kemi edhe të dhëna statistikore se sa kontrata o mrina po qëfarë është bërë në këtë Panajir, për shkak se neve na ndimon me qenë në rjedha dhe me referu të kompani tjera që me planifiku prap vitin tjetër dhe kështu me radhë që t'jemi prezent në tregun skandinav. Mostarëm që Suedia është një prej produsve ose liderve kryesor në buët sa i përket dizajnit, po edhe prodhimeve të ndryshmet prej durit edhe mobileve. Dizajnit e tyre janë t'jash zakonshme, janë shambull për pëthuaj se gjithë botën, dizajner suedes janë për matë mirëve në botë, më së përmenim edhe një kompani që është shumë e një orë edhe që është të shpëndonë pëthuaj se gjithë botën që vjen nga Suedia. Ndërsa të njëjtën ku e kemi prodhues tonë vendor të cilët përshkojnë atje, një mundësi e mirë që me i tregu edhe kualitetin të cilin e kam. Po besojnë ju që kemi kualitet të mirë, shumë të mirë, me u barazu edhe me gjithë ata suedez ose produktet të cilat jenë prej Suedis ose prej vendeve tjera. Pikërisht, Suedia është ai vendi ku edhe njifet për konkurencë botërore, si kompani, si që njofim edhe IKEA, edhe ka qenë një hezitim, fillimisht që a do të shkojmë apo sa do t'jemi... Përmene, përmene ti, zdeshta me përmene. Nëse, se kemi prezent në Kosovë dhe nuk të marrim parasysh, mirë po ka qenë një hezitim pikërisht për disa kompanive, mirë po ajo qëfar kompanit tona prodhojnë, nuk është një konkurencë me firmen atje, mirë po kompanit tona punojnë si pas porosis, si pas shefit klientit, duke ju përshtat me fleksibil... Po, duke ju përshtat dhe duke qenë fleksibil në kërkesat i klientit. Që këtë pun, do më thonë në vendet evropiane, shumë pak firma e bojnë. O dhe kushton shumë? Po, pikërisht, sepse edhe kompanit tona kanë qefë me kushtu shumë, që të kenë një qmim matë mirë dhe të jenë me konkurent. A kemi dore matë lirë bundore edhe produktin kur shkonë atje me ushit matë lirë, nështë asip se... Nuk besoj që jemi matë lirt. Nuk besoj që jemi matë lirt. Po punën e kemi të mirë. Nëse krasohë me disa shtetë, ndoshta qofë Polonia, apo disa shtetë tjera, mund të jemi jo aqë konkurrusë ose përket çmimit të produktit, përshkak se bëhet si pas porosis, si pas dimenzioneve dhe kërkesave të klientit, dhe kjo rritë koston, pra ndaj na shpresojmë dhe besoj që na do të jemi konkurent, dhe na do të kthejmë me kontrata. Përshkak se na e kemi në mesin e 10 kompanive edhe një kompani, e cila 80-90% produktit që punon në Kosovë, e eksporton vetëm në Suedi. Shtu që ajo ka qenë një referencë për mua, që të ndoj edhe me grupin edhe të shikojmë se cilat edhe ku janë ato pikat e përbashta edhe shka kërkon tregu e suedez konkretisht, që të jemi me një ekspozim dinjitoz edhe të dim të jemi më ofër blerzve potencial. Kemi edhe dy eksperta konsulent të angazhum atje, që do të kujdesen për neve, janë nga Suedia, që do të kujdesen që të nasjelin edhe blerësa interesant dhe inovativ, që merën me ndërtime dhe mobilime të hoteleve dhe arejave publike, shtu që unë përshpresoj që ne do të kemi sukses, pa tjetër. Ku jemi na matë mirë, në qëfar prodhimit të përpunimit drurit, ku jemi na kështu pak ma mirë? Saj përket dhomave, kuzhinave, dhe më thonë aty ka shumë kompani nga Kosova që kanë edhe kualitet edhe eksport, tavullinat, karrikat, sofat, të cilat po ashtu eksportohen. I kemi edhe dyre dritare që ndru alumin, që atje jenë shumë të kërkume, dhe po shpresojmë që jemi me këto produkte prezent, me gjitha kategoritë dhe shpresoj që do të kemi një rezultat shumë pozitiv këtu. Ofertën për me orë të këto kompani ju kini bojë ju për me qenë atje, apo ata vetë janë afru të kjo edhe me thonë që edhe na përdojnë a me orë? Them drejtën është dashtë të avokojmë një farë mënyre që
të shpjegojmë se çfarë lloj panajiri kategorie është edhe rëndësinë e tij në mënyrë që të nxisim pjesëmarrjen për panajir. Përndryshe shpallja ka qenë publike, ka qenë e hapur edhe prej anës qiesës që të aplikojnë kompanitë, mirë po si që kum diktu të regun, dhe më thonë gjitha ato që e një nicua dhe janë advoku nga ana jonë që është mirë me marë pjesë, kanë apliku, ndërsa tjera t'jo. Përshka këse është një tregëri, është një tregë ende i panjohur ndoshta për kompanit tona, disa hezitimin e konkurencës, për këtë arsye ndoshta dhe nuk kanë apliku. Po kjo na ka ndodhur edhe në panajire tjera, kur kemi shku për herë të parë në Gjermani ose në Zvicër, është dashur një shtytje, në mënyrë që edhe pastaj, domethënë kërkesa rritet. Se normalisht një pjesëmarrje me një panajir me ekspozu është shumë i kushtueshëm. Tu përfshi jo vetëm hapsiren që na gjithmonë mundohemi ta paguim nga donatorët që i kemi në Kosovë dhe Ministria, që është edhe kjesa si agjension që i përkra këto iniciativa, mirë po i në shpenzime tjera për cilë se që është transporti maldrave me shku mu këthy pas e produktet vuliminoze që na ka 2-3 firma e kemi me një kamion. Në më thonë, logaritë që i kemi 12 kompani, që i kemi 3 transporte, pasaj është këthimi, janë logistika atje, akomodime shpenzimet për cilësjet përgatitjes shtandit, se kompani tona zakonisht e përgatisin shtandin vetë, pra arsye se duhet me montu kuzhinën, apo dolapat, apo produkte tjera. Pra ndaj aty bëhet si me montu një komplet një apartman ose një banes, pasaj duhet më shkatru komplet, kështu që gjitha këto shpenzime dhe kosto për cilë se e bojnë pak të fështirë pjesëmarrjen e secilës firme në panajire. Me rëndësi, firmat kanë shku, mali ka shku atje. Po mali ndogon. Po mali ndogon, po ma e rëndësishme është që nashta që ato produkte që janë që atje, leti jesin atje, mus të këthejnë prapë këtë, leti blenë dikush. Uroj ti blenë se nga... Si kina dhe shumë shqiptarë në Suedi, kështu si kanë... E kanë nashta një mundësi që me armi marë, nashta pak me Në Ulja në qmime. Tullta pa tjetër. Ulja në, që tashtë ajo është ekspozu, kështë e adire sa djenë këtu kushton shumë, ashtu zakonisht veprojnë. Ashtu zakonisht veprojnë me një qmime shumë simbolik në mënyrë që veç më stakthejnë malin. Zakonisht të ndodhë në për gjitha panajirët që shkojmë, mirë po ka raste kur produktet jenë unike ose jenë për shembull një karrik, një model, një ose të masqarë. Edhe nuk e shet. Po, jenë pak ma dveçanta se mirën nga një njësi edhe shpesher edhe një blers, ndoshta nuk ka mundësi mi marrë një karrik ndryshe, një ndryshe për mi e kombinu për qefin e vetë. Për këtë arsye, përgatitet edhe transporti për këthim. Prej Kosovës, ku jemi ma shumë ti prezent? Cilin Zvicër, Gjermani, Austri. Edhe me sa firma, edhe më pak ka ki, kështu në statistikë. Po, do më thonë, si vjetë ka qenë diko 220 milion euro eksporti, edhe prezenca jonë ka qenë në Zvicër, Gjermani, Austri, edhe në shtetet e bashkuara. Kështu që këto kanë dominu si shtete dhe si tregje kryesore, nuk jemi shumë prezent në tregun e rajonit, po jemi shumë prezent në tregun e evropian. Kështu që kjo e bën me kuptu që kjo industri e ka marrë seriosisht, ka produkt mirë, ka kualitet mirë dhe është i pëlqyeshëm tek blerësit e huaj, pra ndaj edhe na kemi arritë që të kemi këtë vlerë të eksportit. Për ndryshe, do më thonë, mundet me ndodhë një eksport, jo strategjik, për shkak se kini kushëri diku, mirë për nësa e nuk ndodhë në vazhdimësi, atër nuk është eksport strategjik. Jo, sështë. Kështu që kjo vlerët jep më kuptu që këtu kemi të bëjmë me një seriositet edhe me një vlerët shtuar të firmave, për shkak se edhe si sektor, mobileria, industria drurit, në strategjin e mintit është paraposi industria në top industrit, për shkak se sjell vlerët të shtuar. Sepse produktet që eksportohën të mobilerisë, industrisë drurit nga Kosova në Evropë janë produkte finale. Nuk janë gjysëm produkte, nuk janë elemente, po janë produkt komplet. Kjo e bënd që kjo të ketë vlerën e vetë si eksport. Qka mundet me një mu shteti Kosovës që këta prodhus me qenë shumë edhe ma të furt, edhe ma konkurus në tregun evropian, lirime në tatime, në landën e parë, në produkte të cilat ju duhen që me finalizu punën e tëre.
Po, pa tjetër, subvencionimi në vlerat e eksportit që kompanit bojnë është një politike cila kishte me sjellë rritjen e eksportit. Po, më nështë ta... Kjo, subvencionim... po më duket pak problem. A de pse? Se po subvencionohen, po mësohen keq, edhe pastaj po presi në momentin kur nuk ka subvencionim, a, umshel kompania. Kjo ka ndodhë se me produkte të frutave të malit që jënë bo me cindra jënë subvencionu, 50% gati nuk jënë hisë në tregma. Po, unë e besoj që është... Ashtë mirë me tatim me pas ma tatimin ma të lirë. Lirimet në tatime, dhe ato mujnë me qenë, dhe më thonë është një kompleks që mund të bëhet si politik, mirë po dhe subvencionimin e eksport ka qenë edhe në kohërat e kaluara, ku ti nëse ke eksportu 200.000 euro mall produkt jashtë vendit, 5% u kanë kthy. Dhe më thonë është një politik e cila sjell një stabilizim të tregut, një faturim të vërtet, edhe një vlerë të shtuar. Unë e besoj këtë politik, për shkak se kjo ka me ndihmu kompanit që mu interesu sa ma shumë në eksport. Për shkak të edhe të shpenzimeve që ata i bojnë në eksport, tjetë një politik e vazhdushme, jo politik ad hoc, e cila për shkak të subvencionon 3 ose 5 firma ose 10 firma se kam ble një pajisi ose një produkt caktun, mirë po pase nuk ndodhë mu. Në më thonë, fjala është për një kontinuitet, në vazhdimësi ku mundet mu subvencionu eksporti dhe kjo ka me sjell vlera. Pastaj, facilitimi dhe asistenca për kompanit që të eksportojnë është një element shumë thelpsor, sepse na vynë hulumtimi tregut, na duhet mi ndimu këtëre firmave të asistojmë që këta të eksportojnë. Ti sjellim në takimet B2B, ti sjellim në takimet si që në ekspozimet, duke i përkra me politikat të ndryshme qoftë të regullta, qoftë edhe përmes donatorve që janë prezent në Kosovë, që i falenderoj gjithë ata që investimet i bojnë në zhvillimin ekonomik, përshkak se kjo neve na sjell vlerë të shtuar. Për fund, po duhet të pyet sa persona punojnë në këtë industri. Dihet një numër? Ne konsiderojmë që mund të jenë rreth... A rrezikohet pak, nështë me gjithë të ndryshimet të cilat përndodhen, në dalje, a neset, i kje jo, së për e thëmë, po një... Turizm. Një turizm, po ashtu edhe nështë edhe me pa pak qysh funksionën këse bota, se kemi qenë bëllën. Pa tjetër, ka me pasë ndryshime, edhe në të fuqia punëtore, ne i masim zakonisht qysh është ka silët situata dhe pas mujit janar nuk ka pasë ndo një ndryshim të madhë, në më thonë ka pasë në levizje taktu këtë vogël, mirë po në këtë sektor janë dikur rrëth 25.000 të punësuar, që ne i konsiderojmë edhe i trajtojmë të tjilë, përshka këtë numëri të kompanive që silët rrëth e 1.900, pra ndaj mëndojmë si sektor që është i fuqizum, ka rritë që me pas një standard më të mirë të ardhurave për punëtor, dhe një që janë edhe sigurimet aksidentale apo shërbimet shtes përveç pagës. Unë e po besoj që në këtë industri nuk do të ketë levizje të mdhaja, dhe me tepër do të ketë levizje të përkoshme, me punë sezonale apo të ngjajshme që dikush mundet mu gjetë me një situatë tilë, mirë po jo permanente. Përshkak se besoj që edhe standardi është rritë në Kosovë edhe të ardhurat në mënyrë që arsytojnë pagën këtu në raport me një pagë që e merë në Gjermania apo në vendet tjera. Faleminderi shumë që ishe pjesë e programit mëngjesit edhe i ndam të informata. Rruga mbarë për atje, rruga mbarë për gjitha të kompanijit të cila shkojnë, edhe më së këtëni me mobile, se s'kene nevoj. Unë do të këthejmë pas 2 muje me rezultate dhe do t'i raportoj këtu në emision, që normalisht të njifet edhe njohin edhe industria dhe sektor të prodhimit të përgjësi, se ku jenë ato tregjet ma interesantë dhe t'i synojmë ato. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe njëherë.